Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, një pjesë shumë e rëndësishme siç e theksuam. Të nderuar të rishikues, pas presionit të madh të Perëndimit, sidomos të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Vučić bëri një farë zbythje të vogël, troqi një pjesë të vogël të ushtrisë nga kufiri me Kosovën. Por kjo nuk do të thotë gjë. Sulmi terroristë tashmë është vërtetuar, që është gatuar dhe përgatitur nga ushtria dhe shteti sërb në nënbikëqyrjen dhe mbështetjen e presidentit Aleksandar Vučić. Ishte një përpjekje e ngjashme, po thoj se e njëjtë me metodat e përdorura nga Milošević në Kroaci dhe Bosnjë, të përdorur pas dhe nga Putin në Krime. Situata në Kosovë vijon të jetë shumë e tensionuar, ndërkohë deri tani ndihma e Shqipërisë në drejtim të Kosovës për të qenë realist, na vjen keq për këtë, po është pothuajse zero në çdo aspekt. Sa më shumë flet kryeministri ynë, aq më shumë duket sikur prishet punë me Kosovën. Për të diskutuar për këtë çështje, unë kam në këtë pjesë vjoj të kem dy kolegët e mi, Ertan Orçën dhe Neritan Seaminin. Në lidhje direkte unë do të kem Sandër Leshaj, ish ministri i brendshëm. Mirëmbrëma, zoti ministër, po të thresë këshu nuk ke dertë, për mua je, ishe dhe je i vërtet një ministër. Mirëmbrëma. Ja, të dhe e mërim, po me gjatë e faleminderit, mirëmbrëma. Faleminderit. Flamur Gashi do tjetë, diplomatë, si në të ndimoj nga Kosova, nëse mundet regjia dhe mund në litë tani, dhe Gzim Shala nga Instituti i Kosovës për drejtësi që do të kenë pyetje për një kohë të shkurtër. Atëherë do të përpiqet po tani me Zoti Leshaj, filloj me një herë. Ditët e fundit ka patur një përqendrim të forcave ushtarake serbe në kufi me Kosovën. Çfarë qëllimi ka vendosja e ushtrisë në kufi? Ju si një ushtarak i rëndësishëm, a mund na shpjegoni çfarë do të thotë kur ushtria vendoset në kufi dhe sa vjen dhe ajo përforcohet? Në fakt, për para se të vim të ushtria në kufi, ne, po them ne në përgjësi të gjithë atyre që u është dashur të derdhet me këtë çështje, bashkësia ndërkombëtare, aktorët e tjerë, në farë mënyre kanë qeduar të shohin shenjat para kësaj. Mos harrojmë që në 2006 në Serbia miratoi një kushtetutë skandaloze, provokuese, agresive, ku e konsideron Kosovën pjesë të saj. Mos harrojmë që nga viti 2008 Serbia i kërkoi NATO-s rishikimin e marrëveshjes ku Manovës, e cila ndalonte ushtrimin e afrimin e forcave ushtarake serbe në kufi. Kishim një zonë të demilitarizuar 5 km në nivelin tokësor dhe 25 km në nivelin ajror. Gjatë sa e kohë zhvilloj një program të edhshëm armatimi, e shpenzoj miliarda për armatimin e vetë, armatimin rusë, armatimin kinesë. Së fundi mati pulsin për mes një njësi e ushtarake që u fut në Kosovë dhe tashmë po shohim dhe përqendrimin e trupave në kufi. Sigurisht përqendrimi i trupave në kufi është një shenjë absolutisht serioze e papranueshme dhe e rrezikshme. Dhe fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera të rëndësishme të Bashkimit Evropian u alarmuan për këtë, mjafton që ne të jemi të paktën po aq të alarmuar sa ata. Në fakt na duhet të jemi më shumë të alarmuar sepse kemi interes jetik kombëtar i cili na kërcënohet nga një eskalim i mundshëm ushtarak me Serbinë. Por janë shumë gjëra, nuk është vetëm përqendrimi në kufi. Të desha them, janë një sëri çështje të cilat kanë qeduar t'i shohin me apo pa dashje të gjithë ata që duhet t'i kishin parë në kohën e duhur. Dhe duhet t'ishin alarmuar në kohën e duhur, se është më mirë të alarmohesh, po themi, për heqjen e zonës demilitarizuar, që ishte, se sa të alarmohesh atë që është vonë, derisa kanë hyrë trupat dhe brenda në territorin e Kosovës. Njësia fundit ushtarake ishte brenda territorit të Kosovës. A kemi të bëjmë një demonstrim force, apo cili është mendimi juaj, apo ka patur seriozisht qëllim nga serbët të hyjnë në Kosovë, me ushtrinë për të pushtuar, apo si që thuhet, më së shumti,
apo për të aneksuar Veriun? Në thelb, Veriu, aneksimi Veriut është një obligim kushtetues i Serbisë. Serbia e ka të shkruar me të madhe në kushtetutën e saj, në preambull, në nenin që përcakton betimin e presidentit, dhe në nenin 182 të saj që Kosova është pjesë integrale e Serbisë. Prandaj ne nuk duhet të çuditemi asnjëherë me Serbinë, asnjëherë. E kundërta, mos çudia jonë është problemi, se si ka mundësi. Ajo është e shkruar, është e qartë. Ndërkohë që rrekemi të përgjigjur zgjidhje të një ekuacioni të pazgjithshëm, për sa kohë Serbia ka një obligim kushtetues për ta zhbërë Kosovën, të gjitha këto janë hapa logjik të saj. Pra forcat e saj të armatosura në një farë mënyrë janë të detyruara ata ndjekin të detyrimin kushtetues, edhe organet e tjera të shtetit serb. Hyrja e fundit ishte jo thjesht një testim, sigurisht ishte ai testim, por aty ishte shumë më tepër se sa vetëm një matje pulsi të institucioneve të Kosovës dhe të atyre ndërkombëtare, për arsye se kemi të bëjmë me një arsenal të konsiderueshëm ushtarak, i cili ishte ngjenie për të arritur edhe suksese operative në terren. Dhe siç është tashmë thënë nga qeveria e Kosovës, aty plani ishte për të organizuar një mori sulmesh të koordinuar, të cilat do të krijonin fakte në terren dhe të cilat do të mundësonin një lidhje operative toksore të forcave të infiltruar në Kosovë me forca tjera serbe që ishin në kufi. Zoti Lesha, ju keni deklaruar, lexova, që Shqipëria duhet të përgatitet sepse problemi duket mjaft serios. Çfarë ne kuptoni me këtë? Çfarë si duhet të përgatitet Shqipëria? Unë mendoj që Serbia është treguar konsekuente gjatë gjithë këtyre viteve në ndjekjen e kursit saj kundrejt Kosovës. Pra nuk pranoi kur fajsi në Kosovë, e vuri në kushtetutën e saj dhe pastaj ndërmori programin e madh të armatimit, programin e madh të armatimit i cili nuk ka asnjë shpjegim tjetër logjik përveç se përgatitjes për të zbatuar atë detyrim që i ka vënë vetes në kushtetutë. Në Serbia nuk besoj që mund të konsideroj veten të kërcënuar nga fshinjtë të tjerë të saj për përjashtuar objektivit të saj drejt Kosovës. Në këtë kuptim, them që moderimi ose shpresa për të pasur ndryshime në politikën e Serbisë mund të vijë vetëm kur Serbia të ketë përballë një opsion të qartë forca. Pra, kur politika e Kosovës dhe e perëndimit të jetë e shoqëruar nga një dispozitiv i caktuar forcet. Serbisë i duhet bërë qartë, jo me fjalë dhe retorikë, por në terren, që çdo inkursion ushtarak ndaj Kosovës është i pamundur. Dhe kjo nuk bëhet me fjalë, kjo bëhet ose me garanci politike, garanci sigurie të qarta nga perëndimi nga NATO, se perëndimi tjetër s'ka se çfarë garancisë lëshoje, por në të njëjtën kohë Kosova vetë duhet të zhvillojë kapacitete për të mbrojtur. Një vend si Kosova duhet të jetë në gjendje të bëjë të qartë çdo agresori potencial, që orvatja ndaj saj është e palevërdishme dhe kjo bëhet vetëm kur ka kapacitete ushtarake të mjaftueshme. Por dhe Shqipëria, ne në të gjithë dokumentat tona të sigurisë e konsiderojmë çështjen e sigurisë e Kosovës si pjesë integrale të sigurisë kombëtare të Shqipërisë. Pra, interesat kombëtare të Republikës së Shqipërisë kanë një nivel shtrirje, pra gjeografikisht shtrihen edhe në vendet rreth e qark. Është logjikshme, çdo vend ka një zonë interesi për sigurinë dhe Kosova është pjesë e zonës jetike të intereseve të sigurisë kombëtare të Shqipërisë. Kjo do të thotë që Shqipëria duhet të zhvilloj kapacitete edhe për një opcion të kësaj natyre. Pra nuk duhet ta marrim thjesht si çështje rutinë faktin që Serbia ka investuar mbi 1 miliard dollar vitet e fundit në kapacitetet e saj luftarake ofensive. Nëse ndodh një pushtim i veriut Kosovës, le ta themi, domethënë kështu, ne jemi gazetar dhe domethënë mund ta bëjmë dhe këtë pyetje. Ata u nisën për një gjë të tillë, sipas nesh. Çfarë duhet të bëjë Shqipëria? A duhet të shpallë ajo gjendjen e luftës
me Serbin. Ju jeni një ushtarak i Zoti, një intelektual i njohur të gjitha. Edhe në politikë keni qenë një pjesë. Sigurisht mendoni ju. Jemi përballë një skenari ekstrem parasysh se aktualisht Kosova ndodhet në garancitë e forit, pra aktualisht, por të nuk janë garancitë për jetë. Në të përhershme, ndërkohë që Serbia atje është e përhershme dhe ambicia saj ndaj Kosovës është e përhershme. Në këtë kuptim, si thash, Kosova duhet të zhvillojë kapacitete serioze të veta. Ndërkohë, nëse hipotetikisht, kur do qoftë, uroj që mos ndodhi dhe nuk besoj që janë gjasat imediate, Serbia do të përfshihet në një angazhim ushtarak në Kosovë, ne jemi të përfshirë automatikisht pavarësisht nivelit ton politik. Pra, ne Shqipëria është automatikisht e përfshirë. E përfshirë, se Shqipëria në një situatë të tillë do të përfshihet nga poshtë, edhe po nuk përfshi nga lartë, dhe do të përfshihet në nivelin popullor, njerëzor, pra ka 1000 kanale dhe arsye të tjera që Shqipëria automatikisht është në luftë nëse Kosova ndodhet nën agresion. Pra, po do vetë shqiptarët luftojnë dhe po sila qeveria. Pra, patjetër. Forcat ushtarake do të shkojnë aty, shqiptarët. Edhe po pra, deshi dhe ne po jemi automatikisht të përfshirë në këtë luftë. Jemi automatikisht të përfshirë në luftë. Në qoftë se prandaj duhet që Shqipëria mos ta konsiderojë si opsion teorik nevojën për të qenë e përgatitur për një skenar të tillë. Për sa kohë që Serbia e mban angazhimin e saj kushtetues, dhe këtë duhet ta përsëris dhe ne këtë duhet ta fiksojmë qartë. Serbia ka të shkruar në kushtetutën e saj këtë opsion. Që do ta Kosovën e ka pjesë të saj. Kjo është e qartë. Dhe Vučić para ca ditës e tha në mënyrë brutale që na vrisni të gjithëve, ne prapë kështu jemi. Po, na vrisni. Na vrisni të gjithëve, thanë ne këta jemi. Ne këta jemi. Nëse që do në këtë kuptim them që ne nuk mund të kalojmë në regjimin e qetësisë absolute sa i përket sigurisë Kosovës, sepse siguria e Kosovës dhe siguria e Shqipërisë janë dy enë që komunikojnë në mënyrë të shumë fishtë. Nëse mundet të regjia, profesor, do vazhdojmë të jemi në lidhje, me Gashin, nëse kemi në linjë, ma konfirmoni ose jo me njerë, zyrtarë të Kosovës kanë krijuar, kanë vijuar publikimin e provave, që të regojnë që grupi terorista, a i kemi në lidhje, a i kemi lidhje, që si kemi në konfirmoni, jo dhe mund mos i kemi, e kopëta, nuk ka në një... Po, o kemi, po, mua duhet ma konfirmojnë në këtu. Jo, të esantë, të shkjo. Atere, zyrtarët Kosovës kanë vijuar publikimin e provave që të regojnë që grupi terorista që yri në teritorin e Kosovës, ka qeni, po, Zoti Gashi, mirë mbrëma. Rëgjibë. Një ndryqimi është pak i dobut, apo jo. Shka këtë figurës, por nuk karën sita një lidhjet këshu janë. Faleminderit. Si është situata në Kosovë dhe qëfarë mendohet dhe perceptohen për mëtej? Në një moment duke si kur Vučić ka të requr trupat nga... Deklaratet Vučić janë se kanë tërhequr trupat nga zonat kufitare në Republikën e Kosovës, por deklarata e fundit e Departamentit të Shtetit, të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe përmes zëvancit e Departamentit të Shtetit, thotë që nuk jemi akoma të sigur që Serbia ka tërhequr trupat nga zonat kufitare me Kosovën, dhe i bëjmë thirrje që të tërheqen sa më parë këto trupa nga zonat kufitare me Kosovën. Sot qeveria e Kosovës, policia e Kosovës ka tërhequr forcat e saj speciale nga Banjska, por aty ka quar trupat e ndërhyre së shpejt që janë njëre partit tjetër i forcat policisë e Kosovës, pasi policia e Kosovës në përbërën e vetë ka disa lojë trupash, kur pjesa majlitarë janë forcat speciale dhe pjesa e dytë pas tyre vinë forcat e ndërhyre shpejt, që tani me janë vendosur në zonën e Banjskës dhe të Reposaviqet, Zubin Potoku dhe të Veriut të Mitrovicës. Nëse i ka regjien e paraqitë disa pamje që një stërvitje ushtarake
duket që ushtria serbe zoti Gaçi i ka përgatitur ja, këto janë të marra ma dronët e kapur nga serbët apo kush burimi pamë? Kush është burimi? Lëvizjet e trupave permanente janë të kapur nga dronët e policisë Kosovës. Nga dronët e policisë Kosovës. Kjo është ngjarja që ka ndodhur në kumbeti i vrarë dëshmori i Kosovës Afrim Bunjaku. Është me kamera termike. Kamera termike do thotë që është marrë nga... Me kamera që veprimet janë bërë natën. Jo, janë bërë natën dhe ata i kanë kapur. Natën. Pra, zoti Gaçi, nëse vërtetohet që ka patur një plan për të marrë veriun e Kosovës me forca paramilitare, të mbështetura nga Vučić, si ndryshojnë raportet e Shqipërisë me Kosovën? Kam përcjellur me shumë vëmendje reagimet Kosovës me Serbinë, më fal. Po? Por në përgjithësi kam përcjellur me vëmendje reagimet brenda Serbisë, të opozitës së Serbisë dhe të ish drejtuesve të lartë të policisë dhe të ushtrisë së Serbisë, të cilët e akuzojnë drejt për së drejti Aleksandar Vučićin për organizimin e këtij aksioni në njërën anë dhe për dështimin e aksionit pjesa tjetër në anën tjetër. Duhet kemi parasysh që situata është mjaft e tensionuar, janë 200 trupa shtesë të Mbretërisë së Bashkuar të cilat do të vendosen në Kosovë. Sot eurodeputetja gjermane Viola von Kramon ka kërkuar që të ketë trupa shtesë nga Gjermania si ndim ndaj KFOR-it, pra situata mund të përcepitoj përkes nga momenti në moment pasi Aleksandar Vučić diçka tjetër thot dhe diçka tjetër bën. Edhe sot KFOR-i ka deklaruar që përgjegjës për ruajtjen e rendit dhe sigurisë në veriun e Kosovës është policia e Kosovës dhe duhet të marrin të gjitha masat për ruajtjen dhe rendin sigurinë në këtë pjesë të Kosovës. Matamas Serbia po bën të njëjtin veprim që ka bërë Rusia në Ukrainë. Të gjitha gjestet dhe zoti Gaçi jo vetëm kaq, por gazetat të rëndësishme të huaja, përfshirë këtu më duket Germanin Zeitung nga Gjermania, po edhe shtyp tjetër, po edhe analistët tjerë nënvizojnë që të njëjtën gjë ka bërë Slobodan Miloševiči me Kroacinë dhe me Bosninë, duke thënë që këto janë vrasit janë njërës lokal, nuk kanë lidhje me ne, në fakt ata ishin të dërguar, dhe është njëta skem pasaj që undoj që në vitin 2014 dhe nga Putini në Krime. Shqipëni, zotin Rakipi, shqipëni lojen që ka bërë si që bënd të Slobodan Miloševiči më heret me Radojčić, Vučić kohët e fundit. Të gjithë fajn tani në këto momente ja ka kaluar Radojčić, i cili e ka pranuar me vetë dëshirë të rënë. Jo, e ka vetë pranuar dhe... Shkemi, por ndërko përndimi tha, nuk përndimi u shprej qartë që nuk kemi punë me individit. Me të njëjtën lojë është duke luajtur në këto momente duke tensionuar situatën e Bosnjë-Hercegovinë. Ka 2-3 ditë që situatën po e tensionon e Bosnjë-Hercegovinë Milorad Dodik. Kjo është loja që luat drejt për së drejti në mes të Vladimir Putin, Aleksandar Vučić dhe Milorad Dodik. Pra, me çdo kusht kërkohet një vatër e re zjarri në Ballkan për tërheqjen e vëmendjes nga Rusia. Dhe të gjitha veprimet bëhen si që ka bërë Rusia në zonat e ndryshme, qoftë në Donbas, qoftë në qytetet e tjera të Ukrainës. Pra, qoftë se kemi aneksim të qyteteve të ndryshme në Ukrainë, ky do tjetë precedentit të cilin mundot dhe është e gatshme Serbia ta zbatojë edhe në territorin e Republikës Kosovës. Kam dhe një pyetje për ju, si e komentoni qëndrimin e kryeministrit Rama që në nisje të tensionit, ne biseduam njërë bashkë, por Rama vion të quaj grupin terrorist një grup kriminal. Pse u ledi Rama rëndësine këti grupimi duke bërë të duket një bandë, e rëndom të dhe një grup terrorist? Unë umunova të zbus qëndrimin tim dhe zotit Rama dhe Hasan kësë kuptimin e zotit Siamini. Me gjoni, Edi Rama me vetdijet e plot të dy gjestet dhe veprimet i ka bërë. Edhe kërkesin që ka bërë për konferencen e paces
ndërkombëtare të paqes për Kosovën, që momentet e para të fillimit të konfliktit, edhe për kalimin e KFOR-it në veri të Kosovës. KFOR-i me rezolutën 1244 është përgjegjëse vetëm për ruajtjen e kufirit, jo të rendit publik në territorin e Republikës Kosovës. Dhe në qovë se do të ndryshohej mënyra e veprimit e KFOR në Kosovë, atëre do të kishim një çështje tjetër ku duhet të mbledhë Këshilli i Sigurisë të Kombëtare Bashkuar për të ndryshuar rezolutën 1244. Dhe ju e dini që pasaj do të kishim probleme tjera edhe me Rusinë, edhe me Kinën, edhe me shtetet tjera mosnjohëse të Kosovës. Prandaj, këto qëndrime diabolike të Zotit Rama, jo vetëm që e ulin prestigjin e Shqipërisë në momentin për cilin po flitet, por edhe po qojnë ujë në mullirin e Serbisë. Sepse kërkesa që KFOR-i ta marrë situatën në veriun e Kosovës është kërkesë eksplicite e Aleksandër Vučićit në kryet herës. Prandaj, në këto momente, Zoti Rama duhet jetë në kratë Kosovës dhe në asnjë mënyrë në kratë Aleksandër Vučićit dhe Serbisë, kur e gjithë bota demokratike, shtetet përëndimore, shtetet antare të NATO-s, shtetet e bashkurat e Amerikës, e kanë dënuar në mënyrë më të prerë dhe më të fortë ndërhyrjen terroriste të forcave ushtarake të cilat kanë ardhur nga territori i Republikës së Serbisë dhe kanë cënuar tërësinë territoriale dhe integritetin e Republikës Kosovës dhe mbi të gjitha kanë cënuar të gjitha marrëveshjet duke filluar nga marrëveshja e Kumanovës, nga rezoluta 1244 e Kombeve të Bashkuara, nga plani Atisari dhe nga gjitha marrëveshjet e tjera të cilat janë firmosur deri më sot në mes të Kosovës dhe Serbisë, me mbikëqyrjen e faktorit ndërkombëtar dhe nën kujdesin e plotë të faktorit ndërkombëtar. Edhe fare shkurt, në kushtet kur një shtet gjendet në agresion, në një agresion të tillë, a duhet vijoj dialogun me shtetin që e sponsorizon terrorin? Pra, a mund të vazhdoj Kosova dialogun me një shtet që kërkon të i pushtoj apo të aneksoj pjesë teritorit? Kjo dialogu pëthuj se është i pamundur në rrethana, edhe pse aleatet tanë, shtetet e bashkurat e Amerikës, edhe sot e kërkuan në përmes të zavancit të departamentit shtetit që të vazhdoj dialogu i relaksuar nga bashkimi Europian, por rrethanat kur agresori, gjdo herë ma shumë, po i afrohet një lufte, akoma nuk janë qarta për të zhvilluar një dialog. Dialogu mund të bëhet vetëm një anshëm, nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO për Serbinë për t'u treguar vendin një herë mirë të gjitha tyre që agresojnë, sepse Serbia ka filluar agresionin ndaj shteteve të ndryshme që në vitin 1991. Dhe çdo herë sa herë ka bërë agresion është viktimizuar, sikurse gjithja kanë fajin, ajo është e drejtë dhe kurkush nuk i ka cënuar më shumë të drejtat e shteteve fqinje, e qytetarëve të shteteve fqinje se sa Serbia. Kurkush nuk është shtallur më shumë me faktorin ndërkombëtar në këtë shekull se sa që është shtallur dhe vazhdon të tallet Serbia. Dhe prap tolerohet dhe prap përkthehet. Zoti Gashi, ne do të vijojmë edhe disa minuta dhe ndoshta do të kemi nevojë edhe për një ndryrje tjetër. Atëherë, nëse mundet, ne kishim edhe një lidhje tjetër. Nuk e di a keni realizuar ose jo. Me Shalën. Nëse nuk e keni, nuk... Okej. Okay. Atëre, Zotë Sjemini, me këto që dëgjuam të gjitha, keni ju një konkluzion çfarë është kjo tani? Me qira fjala, Zoti Vučić ka dhënë një intervist para rreth një ore pak me CNN-in, me Kristiana Manpur. Ja, kemi dhe një lidhje interesantë, ose gaboj unë, ose këto lidhjet do të ishin kontroluar njërë ndoshta më përpara për shkak të ndryqimit, Po nejse, gjabimet e tila ndodhin, gjera tila ndodhin në lidhje direkte, vëshirësit janë të... Unë thashtë se ishte vetë me Gashin, për që në ka dhe me zotin... Më falë, se jamin, zotin Shala. Unë kam një pyetje të rëndësishme. Është vërtetuar që Serbia, zotin Shala, Gëzim Shala, Instituti Kosovës për drejtësi. Faleminderit njerë. Unë duha të di... Se ju jeni një institut
që operoni në këtë fush për me ligjin, me drejtsin. Me atë gjitha sa ka ndodhur duket e vërtetuar, katër siprish, jo vetëm që është sponsorizuar, po është përgatitur në Serbi. Serbia vjet në këtë rast për balë penaliteteve, po themi, apo për balë masave nga perëndimi, se ne nuk e... Ne nuk kemi qëjtë bejmë. Faleminderit, po, fillimisht, ajo çfarë duhet të theksojmë është aktualisht, Serbia është duke e mohuar përfshirjen e soj në rastin e 24 shtatorit. Ne patëm tani edhe deklaratën e presidentit të Serbisë që tha këtë. Mirë po, nëse shumë do të të njërën organizimit, armët e gjetura dhe gjitha çështjet e tjera të cilat janë raportuar deri më tani, ka dyshime serioze se kjo është bërë me sponsorizimin e shtetit të Serbisë dhe që mund të dyshohet se kemi të bëjmë edhe me një përgjegjësi të vetë shtetit të Serbisë. Në këtë drejtim do të thotë në drejtën ndërkombëtare është e njohur përgjegjësia juridike edhe e shteteve, edhe e subjekteve shtetërore. Mirë po, ajo çfarë ndoshta duhet dallojmë në rastin konkret është përgjegjësia apo hetimi penal në raport me individet për ballë hetimit në raport me shtetin. Hetimi penal në raport me individet e përfshim në këtë akt terrorizmi, kompetenca në rastin konkret i takon vetëm prokurisë speciale të Republikës së Kosovës, e cila duhet të hetoj, të ndjek dhe që të vë para drejtësisë që të gjykojnë, pastaj në gjykojnë personat e përfshirë në këtë sulm terrorist. Dhe në këtë, para se me dollë ndështa të e dyta, në rostin konkret sfidë definitivisht se do tjetë qështja e ekstradimit të personave të cilët tani më dyshohet se kanë kaluar në Serbi. Dhe kjo për faktin se Kosova nuk ka bashkëpunim juridik ndërkombëtar me Serbi, nuk ka reciprocitet, nuk funksionojnë marrëdhëniet në rregull dhe për këtë arsye. Dhe në rastin konkret, bashkësia ndërkombëtare definitivisht se duhet të sigurohet që personat e tillë të gjykohen në atë mënyrë që Serbia mos të shëndrohet në një shtet parajs për personat të cilën kryen krime në Kosovë. Në anën tjetër, definitivisht se sa i përket përfshirjes së Serbisë si shtet, si entitet shtetëror në këtë rast, definitivisht se kjo ka mundësi të kryhet nëse formohet një komision ndërkombëtar për të kryer hetimin në këtë rast, një komision për shembull i themeluar nga Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës, NATO e tjerë në atë mënyrë që të qartësoj se cili ka qenë roli i Serbisë, institucioneve shtetërore në rastin konkret. Dhe që definitivisht nëse vërtetohet me prova dhe me fakte se edhe Serbia ka qenë pjesë e përfshirëse në këtë sulm terrorist, definitivisht se e njëjta përmes rrugëve të ndryshme diplomatike, përmes mosave të cilat njëhet drejta ndërkombëtare publike, definitivisht se duhet të mbahet përgjegjëse. Faleminderit, zoti Shala. Zoti Sejamini, se ju ndërpreva në kohën që ju, po thoshit një orë më parë, presidenti Vučić ka dhënë një intervistë, po? Ka dhënë me Kristian Amanpour, ka qenë një intervistë nervoze, sepse Kristian Amanpour e ka pyetur direkt. Si që gjithë pyetës Kristian Amanpour? E ka pyetur deri tek edhe për destabilizimin e Bosnjës, edhe për marrëdhënien e tij të ngushtë me Dodik, e ka pyetur për a do ketë të hetim nga ana e Serbisë, e ka pyetur për të gjitha veprimet. Ajo që ka bërë Vučić është që ka pranuar që ka pasur forca në kufi, por jo në atë masë që kanë thënë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe është justifikuar se këto janë lëvizje normale ushtarake. Ka thënë që e dënon vrasjen e policit kosovar dhe nuk e ka mbrojtur asnjëherë, por ka justifikuar që veprimet që kanë ndodhur në Kosovë janë veprime për mbrojtjen e pronave dhe të jetës nga vetë serbët, duke e quajtur të tillë, ndërkohë që është pyetur a do të hetojë organizatorin e sulmit, i cili gjithashtu është e sankcionuar nga Bashkimi i Amerikës, ka premtuar që prokuroria do hetoj dhe drejtësia do të bëj punë vet. Ka qenë një intervistë e acaruar, zonja Manpuri ka thënë që ju flisni ndryshe për ndërkombëtar dhe ndryshe për brenda Serbisë, ku brenda Serbisë keni nota nacionaliste kundër ndërsa me ndërkombëtarët ju keni tonë më të zbutura dhe është nervozuar në këtë përgjigje duke thënë që gjithmonë flet ashtu siç duhet, siç është e vërtetë etj etj. Është pyetur gjithashtu edhe për gestin e tenistit Djokovic, i cili në përfundim të një ndeshje ka shpallur një parull që Kosova është zemra e Serbisë, se çfarë mendimi kishte zoti Vučić që do ja përkrahte. Ai ka thënë që ky është një
qëndrim emocional dhe në fakt ato që mendon Djokovic e mendojnë Djokovic e mendojnë rreth 90% e serbëve. Kjo ka qenë pak a shumë intervista me Cristiano Amanpurin. Qartë. Fakti që ai ka dal atje tregon që ka një farë tërheqje të zotit Vučić për Bashkuat e Bashkuara të Amerikës. Ka zgjedhur daljen në CNN, ka qenë më tepër i tërhequr, nuk e ka atakuar direkt pretendimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por ka shpjeguar të justifikohet fakti zotit Semini duke i Shtetet Bashkuara të Amerikës gati i dhanë një ultimatum edhe pjesa tjetër e pretendimit. Po sepse sepse vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës mund ta ndalin. Edhe sepse duke parë përçarjen që ka shikoj. Veprimet e fundit Britania e Madhe ka dërguar 200 trupa. Përveç 200 trupave, ata kanë çuar edhe instruktor, kemi parasysh ushtrinë shqiptare në Maqedoni, pra të shqiptarëve, ata që i trajnuan në fillim, guerrilët, ishin instruktor të forcave speciale mbretërore britanike. Pastaj kur konflikti eskaloi, ekspertët britanik kaluan të trajnuan forcat maqedone. Në rastin konkret, ardhja e 200 trupave britanike në kuadrë të këforit, me ekspertizën që kanë ata, me potencialin që kanë forcat britanike, është një ndim shumë e madhe që mesazhi i jepet Serbisë. Por, unë duhet përmend një element, besoj edhe do të kërkoja edhe mendimin e pjesëmarrësve në panel, se mos e zotit ish generalit Leshaj, ne pa dashur kemi lënë një element në këtë histori, duke përqendruar te pjesa e Rashkës dhe e Kufirit në veri të Kosovës, kemi harruar zhvillimet në Luginën e Preshevës. Kam ndjekur me vëmendje edhe nga kolegët që kam atje, edhe nga miq që kam në Luginë, dhe më kanë thënë, 3 ditë para se të ndodhte ngjarja në Banjsk, forcat serbe kishin rritur prezencën dhe gatishmërinë dhe kishe patur lëvizje të dukshme të ushtrisë serbe në Luginë. Dhe patrullimet në qytet kanë qenë të haptazi edhe me forcë me gjandërmëri, pra është policia ushtarake e ushtrisë serbe. Në zonën e Luginës ku është komuniteti shqiptar. Dhe kjo është marrë si një mesazh shumë i fortë, si një lloj kërcënimi dhe frike për gjithë komunitetin shqiptar që është në zonën e Luginës, Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Deputeti shqiptar që është atje e ka Shoaib Kamberi e ka ngritur zërin dhe në parlamentin serb, por është një vetëm një zë i vetëm mua. Ndërkohë, me Kosovën që e ka armikun tek porta, me Shqipërinë që flet sikur është Zvicra, ne dashur pa dashur kemi harruar pjesën tjetër të kombit që është direkt nën terrorin serb, për shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Është e vërtetë që Shqipëria e ka me kushtetutë, që qeveria e Shqipërisë duhet kujdeset për shqiptarët kudo që ata jetojnë. Përfshirë shqiptarët që ne i kemi harruar kote funde, nuk i përmendin fare. Serbët edhe për 5 serb që kanë në Shtërps, pra në zonën juglindore të Kosovës, ngrejnë dy njënë në këmë. Ndoshta ata kanë të drejtë, edhe për minoritet, ndoshta ata kanë të drejtë ta bëjnë këtë gjest në tyreve. Ne duhet së pari ta ngrejmë si çështje në këtë moment, edhe është një moment më parë, do më thënë, mirë nëcishëm se asë njërë tjetër, qëfar ndodhë me shqiptarët që ndodhën brënda Republikës Serbisë, po i fshin nga adresat, po i detyrojnë të largohen, po i detyrojnë të shesin pronat, po e zbrazin atë zonë që jetohet nga shqiptarët jo sot, po ka 2000 vjetë që shqiptarët janë atje. Dhe në këtë moment, kur ne thash, merim e me veriun e Kosovë, shumë mirë duhet merim se aty e kemi armikun të dera, por kemi ata shqiptarët e tjerë që i kemi mu brënda teritorit të një vëndi që është këtë një vënd armik, është hapta se një vënd armik, dhe ne askush nuk fletë për shqiptarët e Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit, dhe unë nuk e di kush duhet kujdeset për ta. Kush duhet kujdeset për ta? Praktikisht duhet ishin dy shtete, dhe Kosova dhe Shqipëria. Por në të vërtet, askush në këtë moment, as nuk e ngre zërin, as nuk pyet, as nuk flet, as nuk interesohet se çfarë ndodh atje. Mos harroni që në dy dekadat e fundit ne kemi patur. Pjesa shqiptare zonë. Po sigurisht, sigurisht. Ne kemi patur ylli. Liderinë merret me probleme të tjera më vonë. Ne kemi patur tre ushtri, edhe Kosova një. Edhe ata Kosovë nuk mund ta harrojnë. Ja të lidhemi me e Preshevës. Ja, ky problem që veti. Pyetja që kisha për generalin është kjo. Në një situatë të tillë dhe duke patur parasysh që ne kemi një pjesë të kombit tonë që është brenda territorit serb. Ora, duhet kemi ne një strategji
flas për Republikën e Shqipërisë, ka qenë drejtuesi i lartë, ka qenë këshilltar i kryeministrit për këto çështje sigurisë. Ora, kemi ne një plan se çfarë do bëjmë në rast se kemi një problem atje, si duhet ta ngrem zërin për ta, si duhet i marrim në mbrojtje ata, ata shqiptar që ndodhen brenda Republikës së Serbisë dhe sidomos në situatë tillë, kaq të agravuar. Po, unë, okay, po këtu janë shumë çështje tani, megjithatë kjo çështje e shqiptarëve në Luginë është një çështje shumë e madhe e cila pothuajse është jetime për fat keq. Madje kam vurë që më shumë shqetësohet shtypi ndërkombëtar për fatin e tyre sesa edhe vet Shqipëria, vet Kosova apo edhe vet Maqedonia. Se në fakt do të ishin tre shtete, janë tre shtete, të cilat kanë detyrime, sepse kanë lidhjen kombëtare me ose lidhjen etnike me ato popullsi që jeton në, pra jo dy, po tre shtete do të ishin. Në fakt kam ndjek këtë ditë disa gazeta të rëndësishme europiane, po them Frankfurter Allgemeine Zeitung, kam parë një shkrim mjaft shqetësues lidhur me çregjistrimin e popullsisë shqiptare në Luginë. Çregjistrimin. Pra shqiptarët e cilët nuk janë aktualisht ose në kuptimin afatgjat rezident atje, pavarësisht se kanë shtëpi kanë gjithçka, po me alibi të ndryshme gjasë me punojnë në Kosovë, në Shqipëri, në Gjermani, në Zvicër, po i heqin nga regjistrat. Gjë që është jakt shpopullimi i mirëfillt, i cili po kalon në heshtje të pafaqshme, kudo. As nuk, jo në heshtje, pas nuk sa kam dëgjuar në herë si shqetësim të artikuluar seriozisht. A ka plane? Planet e Shqipërisë janë planet hapura. Shqipëria është një vend demokratik të cilat, i cila abizet e saj në fushën e sigurisë i ka të hapura dhe ju e dini strategjinë e sigurisë kombëtare të Shqipërisë. Sigurisht Shqipëria ka detyrim të kujdeset për këto. Por detyrimi për kujdese nuk do të thotë kujdese ushtarake ndaj tyre. Në radhë të parë bëhet fjalë për kujdesen politike, gjartë, diplomatike, kulturore, ekonomike. Politike bëhet fjalë, ushtarake ne. Tashi se cili është niveli i angazhimit, besoj e dim gjithë shifrin e buxhetit e akorduar për këtë çështje. Në përgjithësi, nëse duan vlerësojmë çdo qeverinë të botë, vlerësimi bëhet nga buxheti. Shifet buxheti, se buxheti është përkthimi në para ose në aksion i politikave. Zoti Lishaj, jo jam okay me ju. Jam okay, shumë okay me ju, po unë desha. Ja, ti bëre edhe një pyetje. Ja, sekondë, jo një minutë, po se kemi kohë. Edhe unë do të them një gjë që mendoj që është pak e trishtuar. Edhe ta bëj, ja u bëj ju konkretisht se po të kisha njëri në studio tjetër nuk do t'ja bëja. Shiko, është bërë normalitet në 30 e sa vjet këtë lloj demokracie që kemi ne, këtë lloj, që të mos flasim, njëra palë të mos flasë për veten, zoti Leshaj, për korrupsionin, për problematikat, për gjarë, që hanë ndodhë këtu brenda. Por vëre që edhe për këtë problem kaq të madh, siç është që është etike për shqiptarët dhe edhe për vetë Shqipërinë, problemi i Kosovës, vëre që njerëzit fshihen, njerëzit e politikës. Në sidomos fshihet kjo pjesa edhe opozita ka dhe një heshtje të vetë opozitës që s'ka arsye fare. Por pjesa e pushtetit fshihet e gjitha. Dhe jo vetëm kaq. Por ka momente sa deri vjen një gazetar gjerman dhe bën një metaforë. Michael Martens, thotë e quajti Edi Ramën kryeministit më të mirë që ka patur Serbia që nga koha e Nikola Pashiqit. Ju e dini këtë gjë. Ja, Martens, dhe e gazetari një orgë. Dhe është një përcaktim, do me thëmë që ne në vë në, do shta në vë, mund të përgjigjeni se jo, në vë në pozita, kërë ministri ju në, shtetë ju në, kjeveria jonë, si veçanërish, meret me, ure mere, letë mere dhe me problemet që mërëmi ne për të zidhur problemin mes Rusis dhe Ukrajinës në vetëm probleme, më të më dha se që kemi, po me problemet të brënda vendit, ose po të avini re dhe për plasjen një dualitet të paspjegushëm, po vetëm nga ana e pjesës tonë, nga ana e pjesës tonë, më së shumë ti, qëfar është kjo? Ja u bëju këtë pyetje se jini pak mi lirë nga të tjerët, them drejtën. Milir në pikpamjen e të folurit, e të shprehurit.
E të senit gjerave. Por do të thosha që raporti ynë me çështjet e mëdha ka qenë përherë deficitar. Ne jemi kampion për të marrë me gjëra të vogla ose me asgjë, faktikisht me gjëra të vogla se po të merresh me gjëra të vogla do ishte prap diçka. Përgjithsisht ne merrim me asgjë. Edhe situata ku kemi mbritur sot është rezultat, është një akumulim i një morie dështimesh të jot një personi apo të një grupimi, po të një morie dështimesh kolektive, të mëdhaje të gjithëve, që kemi arritur na shkasin parasyve ndryshime tektonike në nivelin e sigurisë në rajon. Pra i përmenda, kushtetuta e Serbisë, armatimi i saj, rishikimi i marrëveshjes Kumanovës, krijimi i precedentit pafundëm në Kosovë, zhbërja e çdo programi konsolidus në Luginë e tjera me radhë, janë gjëra të mëdha të cilat pothuajse kanë kaluar jashtë vëmendjes së gjithë spektrit ton politik, akademik, intelektual e tjera me radhë, nuk bëhet fjalë vetëm për politika. Kështu që po që se do të nërmarim noj aksion për të shpërdashur certifikata mos mirë njohje, ka shumë vetën të vend që i meritojnë nga certifikat mos mirë njohje. Pastaj, si pas vendit që kanë, si pas pozicion hierarki, mund tjetë dhe madhësia certifikatës. Sa më lartë certifikata më madhe është edhe anasjetas. Por, unë duhet të them diçka që besoj që vlenë për më shumë. Ne po mundohemi edhe këto ditë gjithë media shqiptare po mundohet të kuptoj apo të vërtetoj se sa keq po vepron Vučić. Që më duket një përpjekje për të provuar gjëra të provuara, të qarta. Thelbi i çështës për mua nuk është të provojmë, të dokumentojmë që Vučić është në krye të këtij operacioni të ushtarak. Është e ka thënë vetë, nuk ka nevojë ta them. E ka thënë vetë. I ka shpallë ditë zije, i mbajti e tjera, ne rëndësia që shqiptarët kanë nevoj, ose problemi me cilë shqiptarët duhet të merën, për në mendimin tim është të shohim, orë qëfar duhet bërë? Qëfar duhet bërë? Po pra, qëfar? Në qovë se vazhdojmë, duke respektuar, ose duke përpjekur të arrim, ose të zbatojmë njëtë programet, do të thellojmë këtë rezultat që kemi, më keqë. Pra, programet ekzistuese, gjitha programet që kemi, na kanë quar këtu, edhe do të na qojnë edhe më thellë. Rëndësi ka të mendojmë çfarë duhet bërë. A duhet vazhduar dialogu? A duhet ndërtuar kapacitete të reja? A duhet ndërtuar programe të reja? E tjera me radhë, në qoftë se duhem të synojmë objektiva të tjerë nga këto që kemi në dorë. Unë them që është koha për të menduar thellë dhe për të përcaktuar objektiva të rinj dhe rrug të reja për arritjen e tyre. Për ndryshe, kjo kurbë rrët një e do të vazhdoj. Unë do të vazhdoja atje ku e la zoti Leshe. Shkër që pëndodhë, sepse ne kemi një situatet cilat situatet tensionuar, ushtarake, sigurizë dhe gjitha gjërat. Êshtë një situatet cilat do kaloi, herët apo vonë, do kaloi. Por problemi kryesor që ka pasur Kosova gjatë ditë sa periude është që Serbia, ose Vučić më sakt, duke e mbajtur gjithmonë këtë dialog të zvarritur, duke krijuar incidente mbas incidentesh, probleme mbas problemesh, e ka mbajtur Kosovën pezull. Dhe çfarë ndodh? Ne kemi Serbinë e cila fuqizohet ekonomikisht, ne kemi Serbinë e cila investon në infrastrukturë, kemi Serbinë e cila shton lidhje dhe integrohet në ekonominë evropiane, kemi Serbinë e cila tërheq gjithnjëherë shumë investitura, pra çdo gjë në Serbi shkon normalisht. Ndërkohë kemi Kosovën, e cila për shkak të bllokimit që ka bërë Serbia, si të njohjeve, por edhe duke bërë dialogun me Serbinë në arenë ndërkombëtare si çështjen kryesore të Kosovës, ne kemi një Kosovë ku nuk investohet, se nuk ka siguri, kemi një Kosovë e cila harxhon energji për një dialog i cili nuk duket se çon as dikundi. Pra në një farë mënyre, edhe pa këto incidente ushtarake dhe pa pushtimin ushtarak, Serbia po e dëmton Kosovën duke mbajtur këtë dialog pezull. Tani, ngjarjet e fundit, nëse do na shërbejnë, për një gjë të rëndësishme. Që të kuptohet nga gjithë që sa të jetë Vučići kryeministri i Serbisë, nuk ka për të pasur jo njohje të Kosovës, por nuk ka për të pasur asnjë përparim në negociata dhe në dialog. Gjithë strategjia e tij është strategjia e mbajtjes e zvarritjes dhe e mbajtjes së Kosovës pezull, e mbajtjes së Kosovës në një presion për çështje që nuk janë thelbësore për Kosovën. Çfarë duhet bëjë Shqipëria sot? Atëherë, ne duhet një shqiptarët duhet kuptojnë një gjë. Është koha për të bërë një pakt mbarkombëtar në lidhje me Kosovën. Shqiptarët
duhet të jenë të gjithë bashkë me Kosovën. Duhet të jenë në paqe për të mos çuar tek situata ku do na duhet bëmi bashkë në luftë për të mbrojtur territorin. Duhet bëmi bashkë në paqe. Shqipëria mund bëjë gjë të madhe. Kosova sot është e izoluar në shumë aspekte, për shkak të Serbisë dhe për shkak të mosnjohjes. Shqipëria mundet që ta ndihmojë Kosovën të dalë nga ky izolim. Shqipëria mund të fillojë një program të integrimit total të ekonomisë, të arsimit, të shëndetësisë, të infrastrukturës dhe të fushave të tjera midis Shqipërisë dhe Kosovës. Në qoftë se ne bëjmë këtë gjë, do ta ndihmojmë Kosovën ekonomikisht, do ta ndihmojmë Kosovën i cili ka përzej këtë lloj izolimi që po i bën Serbia dhe këtë pozitë inferiore ku e ka vendosur Serbia për dinë saj. Në qoftë se Shqipëria bën këtë gjë, këtë integrim real, faktik, jam i bindur që shqiptarët e Maqedonisë gjithashtu do kontribuojnë, ashtu dhe shqiptarët e Malitzi. Dhe në këtë lloj mënyre ne do ta ndihmojmë Kosovën më shumë se sa me çdo lloj mënyre tjetër, sepse ça do thirret bëj kryeministri i Shqipërisë, dhe po ta marrësh me dashamirësi më të madhe sigurisht i sinqert në ato që thot. Edhe sikur ta marrësh që ai vërtet mendon kështu, nuk po mendon për interesin e vet, po mendon për të mirën e Kosovës me këtë thirrje. Një gjë është e vërtet. Thirrjet që mund të bëjë zoti Rama apo thirrjet që bëjnë të gjithë nuk do ndryshojnë absolutisht asnjë lloj gjë në strategjinë e Vučićit. Ne na duhet një strategji re siç e thatë dhe juve, dhe vetëm strategji është që shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës të integrohen ekonomikisht dhe në aspektet e tjera në mënyrë që Kosova të përfitojë dhe të dalë nga ky izolim që është i shkaktuar nga Serbia. Dhe në qoftë se ekonomikisht fuqizohet Kosova, fuqizohet Shqipëria dhe krijohet një hapësirë integruar ekonomike, okay, shoqërore, sociale, atëherë dhe pesha e shqiptarëve përballë Serbisë do jetë shumë herë më madhe dhe gjërat geopolitike do ndryshojnë. Ndjes për pjesën e tretë dhe pak minuta, do të na falin të ftuarit. Gashi, po? Do të shtoja diska aty të ku e la General Leshaj. Po? Unë së bashku me një grup të ish ambasadorve, me në krye Besnik Mosafajnë si kryetar këshillit ambasadorë shqiptar, në fillim të qershorit kemi qenë në një vizit, ekspedit punë në Luginë të Preshevës. Kemi qenë në Medvezë, Preshevë dhe Bujanovë, ku kemi takuar të gjithë përfaqësuesit politik të shqiptarve në këto tri komuna. Dhe pas kthimit kemi përgatitur edhe një raport të gjerë të cilin ja u kemi dërguar të gjitha institucioneve të vendit tonë, por edhe zyrave relevante në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zotë Rakipi, në Luginën e Preshevës, në Medvezë, Bujanovë dhe Preshevë, po zhvillohet një gjenocid institucional administrativ me pasivizimin e adresave. Pra, shqiptarve po u mohohet e drejta e tyre për të qenë qytetar të shtetit të Serbisë, edhe pse kanë lindur aty, edhe pse janë rritur aty, edhe pse kanë kryer shkollat aty. Por në qovë se policia nuk të gjenë tri herë në banesën tënde, ty të pasivizohet adresa dhe të humbe drejta për të nxjerrë dokumentet të çfarë do llojit në gjendjen civile në këto tri qytete. Pas asaj që ndodhi në Kosovën e Veriut, në Banska, eksperimenti i parë i dhunës u zhvillua në Medvezë, në familjen Muarremi, para dy netve, ku e terrorizuan një familje. Në të gjithë Medvezën jetojnë vetëm 365 shqiptarë, sot, që po flasim së bashku. Dhe i gjithë funksioni i shtetit sërbë, në 10 vitet e fundit ka qenë që të shpopullohet në tërsi, sidomos Medvezja, sepse ka më pak banor shqiptar. Dhe institucionet e shtetit shqiptar është dashur që të bisedojnë drejt për se drejti me Serbin për çfarë po ndodh me shqiptarët në Preshevë, Bujanovë, Medvezë. Sepse, neve që po flasim tani, të vetmen gjë që mund të diskutoj shtetit shqiptar me Serbin është reciprocitet për shtetasit shqiptar në trojet e tyre etnike në Luginë të Preshevës, të Preshevë, Bujanovë, Medvezë, siç po kërkon Serbia për shtetasit serb që jetojnë në Republikën e Kosovës. E gjëja më e pak që ne mund të bëjmë për ata njerëz. Ata janë fëmijë pa prindër sot. Janë jetim. Pse? Sepse shteti i Kosovës e dim çfarë rrethana vësht për të dialoguar me Serbinë për çështën e tyre, kjo i takon Shqipërisë. Ju takon institucionet e Shqipërisë, i takon një vëmendje më e madhe ambasadës tonë në Beograd, e cila do të ishte prezente që dje në mëngjes në Medvezë me rastin që ka ndodhur, sepse sa herë ka ndodhur një incident me serbët
në Kosovë, ku do të qofta e në vëria po brenda teritorit të Kosovës, pasojat kanë qenë për shqiptarët në Lugin, në Preshevë, Bujanos dhe Medvez, dhe për shqiptarët që kanë dyqane në teritorit e ndryshme të Serbisë. Ju kujtohet djegja e furrave të bukës në Novi Pazar, ju kujtohet djegja e furrave të bukës në Nish, pra çdo gjë pritet. Shteti shqiptar duhet të jetë shumë më i vëmendshëm për shqiptarët që sot jetojnë në Serbi, sepse ata në fakt janë më të pambrojturit dhe janë më të ekspozuarit ndaj dhunës që mund të ndodhë nga momentin moment ndaj tyre. Zoti Garçi, unë të falenderoj shumë për ndryrjen. Në herën tjetër ne do të jemi në përpiqemi të jemi në studio. Faleminderit. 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 Zoti Leshaj, të konkludojmë dhe bashkë. Unë doja... Po, ok, më falë. Jo, jo, thuaja të çka the dhe të them unë. Thuaja të lidheshe me atë pak me atë që ceku Zoti Sejamini që tha që përsa tjetë Vučić që është e kotë të shpresojnë për noj moderim të Serbisë. Unë do të thosha që puna dhe problemi nuk është Vučić. Thjesht Vučić. Ajo është pjesë e problemit, por problemi është vetë Serbia. Për sa kohë Serbia në kushtetutën e saj, pra populli serb, si refleksion pas gjithë asaj që ka kryer në Ballkan, konkludon që Kosovën e duam tonën, vetë ta kemi tonën, problemi mbetet i madh dhe mbetet për te Vučić. Unë do thosha që Kosova duhet të harrojë dhe të mos shpenzoj energji për të negociuar me Serbinë gjëra që nuk negociohen. Kosova duhet ta ketë qartë që në aspektin afatgjat nuk mund të ketë njohje nga Serbia përsa kohë Serbia të mbaj këtë kushtetutë. Por ky nuk është fundi i botës. Kosova mund të jetojë edhe pa njohjen e Serbisë. Nuk është objektiv jetik njohja nga Serbia. Nuk njihet Izraeli ende sot, është themeluar në 48-ën, po? Dhe nuk njihet ende sot nga rreth 30 e sa fqinjë të tij, 20 e sa fqinjë të tij. Po e qartë. Jeton. Është Tajvan i shtet që nuk njihet pothuajse nga askush. Po? Në gojë të Kinës është. Po prapë jeton, ka ndërtuar prosperitetin, ekonominë, është etj. Ndërsa Kosova njihet nga 117 vende të botës, është vend mjaftueshmërisht i njohur. Edhe sigur nuk ka më tepër mundësi të mbajmë marrëdhënie Kosova se sa ato 117 shtete. Edhe po ta njohin të tjerë simbolikisht. Ndërkohë që Kosova duhet merret jo me objektivat e pamundur, siç është njohja e Serbisë, po të merret me objektivat e mundur, që është njohja nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Ktu për mua është fronti diplomatik i betejës Kosovës. Duhet të jetë njohja nga Greqia, nga Spanja, nga Rumania, nga Slovakia, nga Kipro. Dhe për sa kohë që vetë Bashkimi Evropian nuk është në gjendje të ketë një zë të qartë për Kosovën, duhet që në aspektin ndërkombëtar raportet e Kosovës ti moderoj dikush tjetër, por jo Bashkimi Evropian. Sepse Bashkimi Evropian nuk ka ende një qëndrim për Kosovën. Bashkimi Evropian ende nuk e përmend fjalën Kosova shtet, se nuk mund ta përmendi për sa kohë vendet e tij anëtare nuk e pranojnë këtë gjë. Kosova ka mundësinë vetme të ketë të kërkoj moderimin, mentorimin, ndërmjetësimin, facilitimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. E vetëm një mundësi reale që në tryezat e diskutimeve ajo të ketë një moderator, një ndërmjetës të paanshëm, por dhe kompetent për ta mbështetur. Unë këtu do thosha, duhet përqendrohet përpjekja e Kosovës në gjën e mundshme. Njohjen nga Europa dhe të harrojë njohjen nga Serbia, ndërkohë që duhet ta deklarojë gatishmërinë e saj që ne jemi gati për njohje, atëherë kur ju të bëhet gati për diskutuar për të. Shumë okay, profesor, faleminderit për gjitha këto, janë të qarta shumë, i them mjaft mirë, por duhet të themi dhe një gjë. Mos vall ne këtu duhet të heshtim, më mirë të heshtim se sa të bëjmë dhe të themi këto. Heshtja është magjia në kushtet kur s'ke gjë për të thënë. Pra gjithmonë kur s'ke gjë për të thënë, heshtja është zgjidhja e artë. Unë do të thosha që Shqipëria ka pak për të thënë në raport me Kosovën. Pak thuaj. Ne duhet i shmangim, edhe kam shkruar këtë dhe duhet ta ritheksoj, ne duhet i shmangim mentorimit ndaj Kosovës. Ne nuk jemi shteti am i Kosovës. Dhe ne nuk dim
për Kosovën më shumë se sa dia jo vetë për vetën. Roli i Shqipërisë, për mendimin tim, është që ta mbështesë Kosovën, por jo t'i tregoj se çfarë Kosova duhet synojë, as ta mësoj se si duhet shkojë Kosova drejt objektivave të saj. Politikën e saj të jashme dhe të brendshme duhet ta bëjë Kosova, e cila është sovrane, ndërkohë Shqipëria ka vetëm një opsion, të mos lasi por ta mbështesi, t'i shkojë nga mbrapa në rrugën drejt arritjes së objektivave të Kosovës, të cilët janë gjithmonë edhe në interes të objektivave tona kombëtare si Shqipëri. Pa thua e bëjmë do të... Këse që të ti? Do në vetë për mbajtje, ushtrim do. Kjo do në ushtrim. Do ushtrim, thua edhe vetë për mbajtje. Unë të falenderoj shumë për qëka ju thatë, për opinionet, dhe ndoshta në emision të arshme të jemi në njerë dhe në studia. Për sforër me jerë për që ndodhë të ne, po dhe në si që të rasti dhe si që do tjetë, vjoj tjetë rasti Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit juve dhe përshëndetje. Të nderuar tani kolegë, kemi në një gjë përmbyllëse, sepse do t'jemi në pjesën e tretë të emisionit. Në zhvillime të reja, o Zoti Hoxha, kemi nga këto të forcave serbe. Forcat serbe, shiko. Daljet e fundit që ka patur ministri i brendshëm i Kosovës, me drejtorin e përgjithshëm policisë Kosovës, po ashtu dhe kryeministri i Kosovës, Zoti Kurti, janë përpjekur që të dokumentojnë dhe të provojnë se kush është mbas sulmit që ka ndodhur në banjës, së pari, së dyti. Kemi patur lëvizje konkrete në teren. Për herë të parë, policia e Kosovës e kryesisht forcat speciale të Kosovës kanë zgjeruar territorin ku ata kanë kryer kontrole dhe kanë gjetur baza të tjera ku ka qenë të fshehur pajisje. Nga ana tjetër po mundohen të godasin dhe njëkohësisht të çojnë një mesazh të gjithë pjesëtarëve të tjerë të kësaj të këtij organizimi të fshehtë, sepse nuk kanë qenë vetëm ata 90 që pam atje, por ka qenë një grup më i madh personash. Me idenë që së paku kush është brenda territorit të Kosovës të merret në hetim, kush është jashtë territorit të Kosovës të demoralizohet dhe të mos tentoj më të bëjë ndonjë gjë. Kosova ka një problem të madh me këtë histori dhe kjo është e çështja penale pastaj. Kosova nuk kërkon dot në këto momente dhe unë besoj që nuk e ka mundësinë që nga territori i Kosovës të ekstradohet personi i cili ka marrë përsipër organizimin e ngjarjes. Sepse Milan Radojčić, sepse Serbia nuk ka marrë veshje me, nuk e njeh Kosovën dhe për të gjithë personat që kanë ne i pam atje që ishin si në ekskursion në largim të Sipër, për asnjë nga ata nuk do të ushtrojë të drejtën për t'ia vënë në dispozicion hetimi Kosovës së pari dhe së dyti. Nuk do të lejojë që ata të hetohen, të gjykohen dhe të dënohen nga gjykatë serbe. Pra, meqense kemi një gjykatë speciale kryesisht për qytetarët e Kosovës, kush nga ata, duke fshirë dhe Milan Radojčić, i cili është qytetari i Kosovës. Pra është me komësi sërbe, është dhe shtetas sërbe, po njëkohësisht shtetas i Kosovës. Pra, duhet të shikohet rruga që se cili nga ata, kush nga ata, mund të qohet parang kësaj gjykate, në mënyrë që të kemi dhe një procedim penal për të finalizuar deri në fund, dhe për të ndëshkuar persona që... Kjale e fundit që jemi në limit. Unë kjesht duhet të rritisohet e që kemi thënë vazhdimisht, që në këto momente, kontributimi madhë që mund t'japen gjithë shqiptarët është të mbështesin qeverinë e Kosovës, edhe opozita kosovare, por mbi gjitha dhe Shqipëria duhet t'jetë në mbështetë Kosovës dhe të shkëputet nga marja pozicioneve neutrale, pozicioneve si kur Shqipëria është në një nivel më të lartë dhe ka mençurin, aftësin që t'i tërgoj Kosovër se këtë duhet heci. Sikur se u dhe theksoj dhe Zoti Lesha edhe kemi folur, Kosova po bën gjën e duhur. E vetëm gjë që mund bëjë Shqipëria dhe gjithë faktori shqiptar kudo që është, të mbështesi pa kushte Kosovën, sepse në fund të ditës kjo situatë do të vinë në një moment kur do jetë prapë situatë gjeostrategjike. Sa më të bashkuar të jenë shqiptarët përballë faktorit serb, aq më shumë situata gjeostrategjike do jetë në favor të shqiptarëve. Dhe mbi të gjitha në këtë rast në favor të Kosovës dhe të qytetarëve të Kosovës. Pra, të nderuar shikues, ishim në këtë pjesë për Kosovën, si ne do të dëgjojmë ta kemi dhe në emisionet e ardhshme, është problem në zhvillim, dramatik problem që ne na takon të jemi në çdo çast duke u marrë dhe duke e shtjelluar atë. Se Amini do të largohet, do të afrohet në panel, do të qëndroj Zoti Hoxha. Se Amini, faleminderit, faleminderit edhe atyre që na ndihmuan nga Skype, ju thashë, të treve.
Dhe fare shkurt publicitet dhe rikthehemi.